Şişeye çabana amacıma bak. Hop hop hop. Şu şu şu. Şu mu tvarın? Çabana. Sen. Şu sen. Mir. Orada da. Çakana etine. Çere, ten ditën bak jam var, ymrën bak jam goj dum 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 gjasht ta bajt të tjera. Kape. Der, çelo. Mirdita pjesh ka lodhe. Çelo der. Hapu. Familjen, qëta shë gjithë? Se që qëllë shë maherët? Mishelo. Mishelo. O, më falë, mbillo. Thanks. Vëzo. Oh my God. Hajde për arkot. Na na na. Si të pjar me të përgjë më mundon. Ku jeti e ku jam unë më mundon. Ah, më mundon. E ta hungësha, trunë e ta hungësha. Nadik! O, familje. Alo! Maki, që avo? Ku je kështë? Që e jem pak më bëhus, po? Që këtëre? Qysh? Ki problem të shkolla? Qëfar farë ke ki? Ku është gjimnazi sa mi prashe? Pa më ke thonë i qurë që jenë ekonomi. U e pa të mi se lafa shë familën. Hajë që ta shpo për më njerë. Hajë të tungë, qa. Navigacion? Ja, bitte. Ulica, më falë. Sami Frasche Straße. Sami Frasche Straße. Gehen Sie nach links. Danke. E dimë në bëbë e gore. Ik mag kisë gëllë të majki. Ik pojnë të. O më zoni kukë majki. Maki ik se gëllë të majki. Ik se gëllë të majki. Pashtu, pashtu. Pashtu. Ku pëshkëm? O më zoni gëllë të majki. Pashtu. Hajde, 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 oprovo, oprovo. Ishte kryshe të është të mnje gorila. Mëzune, mëzune. Ku jë mërë të që po dy për që një avë? Shumë që avë. Po visana? Po. Pse ti nuk mi ka zeshe pyjtje të testit? Po jo, s'ko mujtë se profesoresha, s'u mlega, s'u përvetës. Qysh? S'te ke profesoresha? Jo. Ti s'deshe që le mështë mu me mi ka zeshe pyjtje. Ja. Oprovo krytë. Shuj! Eso, ku kena test matematikës? Jo, në ashme. Jo, me në ashme? A mi ka të më pytjet? Po. A ma mush teste? Ta mush. Ha që më mujtë frajeri e më gjitë që më po me ti që komar nesha, ne? Edhe më po me të guzë e kush më ka zë mu. Hajtë le ma që libër se në lezaj. Hajtë, hajtë. Shima, më po me të guzë e kush më më thirë. Qa e mora në libër? Ik maki se në zuni, zuni, ik maki, maki, maki. Ike, ullë të vare kullë. Maki! O gjiii! Qështë kam lësh? E i gjallë? Qa bërë? Qaki, qaki, qaki që përkohën këtë? Ka qitë profesori për jore. Ani fshi i lotin. Fshi i lotin ka dojnë të atë, zemë për ta mëse pëshqurë. Kada, o, o, fjallë, qëj, e... Aaaa! Aaaa! Aaaaa! Aaaaa, qëj! Ani ka dole, balë kërani. Qërë? Të dua. Mos. Kuj ko? Antan! Kuj ki klasën? Qatje. Ku qatje? Aje, ku qatje? Qatje, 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 qat
Esprit. Ja, hoe is die humor? Zo'n smakje. Maar toch rondom. Men të spoperet një me shku me qaldisë, mu vesh atë, për më nëmi të maturës. A iluzioni nuk e tini që është? Pu si ju morët? Që është bërës e tini? Iluzi... A keni bardoka që ojtë një shpe? Po. A pini qaj? Po. Të rusit? Po. Në badesh? Po. A keni vrejt fenomenin? Ku të përble qojnë? Të që qojnë? Të që që shirin? Ku të jashtë i lugën? Të rap? Per me përzi, dikush e përzi në knena, dikush knena, po esenca o njo, buqë krishë shqeri. Këtë jashtë i lukën, a doket luka si e thyme, si e dreth, a doket? Po qa jo iluzion? Qa jo iluzion? Realitet i shtramnum quet iluzion. Që nuk kam? Mirë dita? Kjo është trajnë jam Giza? Mirë dita. Kish, kjo është klasa, ja? A i mirë? Për një në zonë, mirë dita, zëtëni, mirë si të një ohë. A qërësitore, a i mirë? Mirë, për një shia, për një dhësh? A i kemë sultan zonë, zonë, dukatë pak e kulturë. Po, nuk për mësojmë, bre. Si me hi dekët, unë hi në asë mirë dita, s'kur gjo? Nuk i t'indis, po mirë, janë ndërë. A të dhe njerë, mirë dita. Mirë dita. Dita në mirë. Gjeshti! O t'ja, shpejt, kejt! Dita në mirë! Peshte, peshte, peshte. Peshte, ku përshkan? E? E ljodh? Ja, te? Qështë kam? A si donë kërë të që pijuare? Nësë kërë, ka dare. Qa probleme është me makinë? Nuk ka probleme. Nuk ka kur për probleme, po veç maki, po sa drejtore, po sa lënë klasë, nuk po vesh, nuk po vesh këtë cilë, ati. A më fërë të jashtë, pëse së më lashë me i në një? Qira, merë, veç paka, se do pësë një. Kjo femna, me dorsh vesh këtë cilë, me dorsh minisha, me dorsh qka dënë, me rëndësia me mësu. Po nuk kom shtonë. Mëse jo në me të sojnë. Po. Shë që s'ki nevoj ti mi jep dëtërja, ti jep zima? Po. A po mëse maki? Po lojë, të dhe shdi ka të qenë notat, konë isha, dysha. Shko nevoj, zeshë që në 50 të shpija. Pse e ke qitë për joshta? Pa ke licencëve, ministrije të jollë. Qish? Pësëm që se një qëti notat, pse e ke për më shkëllë? Qire, për notë e që në haber, edhe unë mëse të shpija. Pa në, vjeshëm. Drejtori, drejtori... Ku e ka drejtori zyrën? Drejtori... Sa mi proshe? Ja, sa mi Për drejtuaj, i sa me proshit e ka zyrën drejt, koridaj, në gotën e dytë. Pa që fërë në gotë, vetë? Pa, me një herë. Hopu! Mbilu! Vezu! Vëzu! O, familën! Ndezu! Fali! Navigacion? Morg! Christine. Ja, bitte, Leichenhalle. Gehen Sie nach rechts.